Sot në mëngjes Luizi ka filluar fushatën e tij strategjike për të fundosur Oltën në heshtje, duke e zhyrë në heshtje të plot dhe duke I larguar çdo banor nga debate. Luizi ka këshilluar Jorin në raport me qëndrimin e saj me Oltën. Ai ka thënë asaj të ndryshoj qëndrim dhe mos të bëhet personi me të cilin Olta kërkon të kaloj kohën. Si pas ti Olta do një person që ta përdore më pas ta hedhë në plera si që bën gjithnjë dhe për këtë arsye të gjithë banorët I janë larguar. Jori I thot që kjo nuk shkon që t'ja bëqin dhe nuk është gjë e bukur. Luizi I thot që Olta meriton gjithçka se ajo I bën gjërat e këqia më keq se kaq. Të përdor edhe ta fut nga mbrapa.